Rikthimi i demokratëve të vjetër në parti po shit me prioritet nga Partia Demokratike. Në të gjithë qarqet e vendit kemi parë figurat të vjetra të kësaj force politike që janë bashkuar kauzës së PD-s në rrugën e saj për triumfuar në zgjedhjet e ardhshme. Për këtë flet kryetari i PD Shkodër Gjithë Damuli, i cili thekson si mbi 90% demokratëve të vjetër janë të afruar pranë Partisë Demokratike Dega Shkodër. Unë faktikisht sekretar Degët që në ditë të para si kam marrë drejtimin e këtij pozicioni, unë pa përjashtim kam ftuar për shumë aktivitete, për shumë takime, me shkëmby eksperiencë, me shkëmby mendime, ata demokrat si noshta, koalë për aty në noshta si janë edhe në pension, koalë për aty në noshta si janë edhe në pension, por janë, si nuk janë edhe në pension, por kanë energji edhe kanë mundësi të kontribuojnë të Partia Demokratike. Unë faktikisht i kam të ndamë dhe i kam me lista bile si mas zonave, personat me influencë, kontributorët në vite të Partisë Demokratike, janë të afrum, nuk mund të thamë 100%, nuk mund të thamë 100%, se fjala 100% është fjale madhe, por si mas statistikave, si mas njohjes si unë kam zbashkut me kryesinë e Partisë Demokratike, si që sot, 90% janë të afrum të Partia Demokratike dhe kontribuojnë në mënyrat e tyre të ndryshme. Kështu si kjo, si thuti, kjo do të qihet shumë shpejt, masi na jena në prak të fushatës, edhe do të qihet shumë shpejt, edhe do të shifni, se do të njekni edhe me media, këta persona si janë, si noshta, opinionit publik mund të duken të largum. Amuli shpreti bindur për një rezultat pozitiv të Partisë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme, pasi kjo qeveri ka zhytur shqiptarët një krizë të thellë.